Nderuar teleshikues, ju flas nga Prishtina, ku kemi mbritur për një intervistë me kryetarin e lëvizjes vetëvendosje njëkohësisht partisë që ka fituar zgjedhjet në Kosovë dhe që pritet mandatohet për krijimin e qeverisë së re të Kosovës, zotin Albin Kurti. Zoti Kurti, mirëmbrëma dhe faleminderit për që pranuat ftesën. Faleminderit dhe juve për mundësinë dhe mirëmbrëma të gjithë teleshikuesve tuaj. Do doja të sqaroj teleshikuesit që në pjesën e parë dhe në pjesën e dytë të emisionit do jemi në intervistë me Albin Kurti, në cilin do mundohemi të shtarojmë disa nga pikat kryesore që lidhen me atë që pritet ndodh marrëdhjen e vetëvendosjes në krye të qeverisë ose në qeverinë e Kosovës, njëkohësisht edhe me ndryshimin e këtij raporti nga opozita në qeverisje, sidomos pikat e ndjeshme, ato që lidhen me dialogun me Serbinë, me marrëdhëniet me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe padyshim raportet shumë të prekshme të Shqipërisë dhe Kosovës. Ndërsa në pjesën e tretë të emisionit do të ndjekim një intervistë, e cila në fakt është dhënë shumë vite më parë, do të jetë dhënë në vitin 99-2000 në Burg në Serbi, kur zoti Kurti ishte i dënuar në atë kohë nga regjimi i Miloševićit. Besoj ju e kujtoni atë intervistë, nuk kam gjetur së fundmi, për të parë një reagim të thuajse 20 viteve më parë. Pra do të jetë në pjesën e tretë të emisionit, ne kemi transmetuar një përmbledhje të intervistës vitit 2002 që Albin Kurti ka dhënë në Tiranë në atë kohë në udhëtimin e ditë parë Shqipëri pas lirimit nga Burgu, ndërsa kjo intervistë është disi më e herët, por mjaft interesante për të parë shikimet politike, edhe pse në atë kohë nuk kishte një angazhim drejt për drejt në një parti politike, por thjesht një angazhim politik. Zoti Kurti, duke qenë ditë të ngarkuara këto besoj, por edhe në aspektin jo vetëm të Kosovës, por edhe pak rajonal. Edhe presidenti i Serbisë, Vučić, ka dhënë një intervistë për korrespondentin e televizionit KLAN në Beograd, Idro Seferin, dhe ai flet edhe për marrëdhëniet me ju dhe me Kosovën. Unë kam marrë vetëm 2-3 përgjigje, intervista do transmetohet nesër për të parë se çfarë ka thënë ai për ju dhe për dialogun mes Beogradit dhe Prishtinës, që mbetet pika ndoshta më e nxehtë e raporteve tuaja. Por po e nis me një rrjedh logjike të gjërave. A ka pranuar në këtë moment Lidhja Demokratike e Kosovës të ndërtojë një koalicion me ju? Kishte një deklaratë sot të zonjës Osmani, por gjithsesi mbetet zëri i Mustafës, që është kryetari i partisë, ose forumeve të partisë. Në parim kam pranuar që të kenë koalicion me ne. Kanë pranuar që të kenë koalicion? Kam pranuar që të kenë koalicion me ne dhe ne nesër do të kemi një takim ku do të marrim pjesë unë dhe nënkryetari i lëvizjes vendosje profesor Besnik Bislimi, ndërkaq nga Lidhja Demokratike e Kosovës do të jenë profesori Sa Mustafa, sekretari i saj, dhe kandidatja e LDK-s zonja Vjosa Osmani. Pra ne nuk kemi zgjidhje tjetër. Ju jeni të dënuar të bashkëpunoni me njëri tjetrin? Jemi të dënuar të bashkëpunojmë. Ishim opozit që të dyja, ndryshimi nënkupton që opozita bëhet qeveri dhe mu këtë gjë e ka dashur populli me pjesëmarrje masive në zgjedhjet e 6 tetor. Gjithsesi, është një lloj, po e quaj një martesë e detyruar, por jo dhe kaq e lehtë duke pasur parasysh pikat e programeve që ju keni. Por dua të shkoj pak më tej. Nëse ju jeni dakorduar që t'i jepni Kosovës një qeverisje, pra të mos e fusni vendin në krizë dhe në zgjedhjet parakohshme, a jeni dakordsuar që lëvizja vetëvendosje të kryesojë qeverinë e Kosovës e ardhshme? Këtë ka vendosur populli i Kosovës me datën 6 tetor. Nuk është nesër pikë e diskutimeve? Jo, nuk mund të jetë pikë e diskutimeve për shkak se subjekti i cili fiton më së shumti vota e fiton automatikisht edhe të drejtën për të pasur kryetarin e kuvendit. Në historinë e Kosovës, historinë politike të Kosovës pas luftës, ke pasur shumë raste kur ata që kanë fituar zgjedhjet nuk kanë qeverisur vetë, por kanë dhënë qeverinë, drejtimin e qeverisë minorancave ose partive më të vogla. Nga vendimi i gjykatës kushtetuese i verës së vitit 2014, subjekti i cili del i pari fiton mandatin nga presidenti për të formuar qeverinë e re me mazhorancë të re. Dhe në këtë rast është lëvizja vetëvendosje dhe unë. Pra kjo nuk është e diskutueshme, por duhet të diskutojmë për programet dhe projektet. Po ai është LDK-ja e gatshme t'ju jap ju kryeministrin? Edhe njëherë po e theksoj, me vendimin e gjykatës kushtetuese. Nuk ka shans tjetër. Nuk ka mundësi tjetër. Pra, ose vetëvendosja drejton qeverinë, përkatësisht unë kryeministri i ri, ose shkojmë sërish në zgjedhje. Por Lidhja Demokratike e Kosovës dhe lëvizja vetëvendosje nuk janë një martesë e vështirë, siç duket, për shkak se më shumë se një vit e gjysmë. Në përgjithësi martesat janë të vështira, mos besoni kaq shumë, sidomos unë kam tjetër përvojë. Nuk po flasim për përvojat personale, po flasim për martesat politike, që dallojnë pak nga ato personale. Po du të them që një vit e gjysmë kemi pasur bashkëpunim shumë të mirë opozitar, dhe tash, kur rëzimi i këtij koalicioni qeveritar, kur e ke edhe verdiktin e popullit që imponon një gjë të tillë, atëherë me siguri se është gjëja jo vetëm
e detyruar, por edhe racionale dhe e dëshirueshme njëkohësisht. Vendimi i popullit të Kosovës ishte që vetë vendosja drejtoi qeverinë, siç ju thatë, me diferencë për 5.000 ca votash, por gjithsesi duket sikur rezultati është shumë i barabartë. Pra duket sikur verdikti i popullit të Kosovës ka qenë që të dyja forcat të qeverisin. Që do të thotë, edhe qeveria do të ndahet pak a shumë në të njëjtën proporcion siç kanë qenë votat, pra do të reflektojë votimin popullor? Para se të ndajmë qeverinë në poste, pozita e përgjegjësi, ne do të bashkohemi për programin dhe projektet të cilat do t'i zbatojmë në përputhje me zotimet që kemi dhënë në fushatën parazgjedhore. Do të pyes për zotimet pak më konkretisht, por gjithsesi do të fillojmë më parë me programin dhe projektet e më pas me përgjegjësitë dhe me postet. Edhe pse në shumicën e gjërave dhe sidomos në vendimarrje emrat kanë po aq rëndësi sa programi. Që do të thotë mund të kesh programe shumë të mira, po me emrat që nuk implementohen, që të mos them që përfundojnë katastrofë, vjedhje dhe hajdutri, dhe mund të kesh programe shumë të këqija, të cilat jo aq të mira që gjithsesi vullneti ose karizma e një personi në post mund t'i çojë përpara. Nuk them që hapi i dytë mund të mos jetë më i rëndësishëm se i pari, po kjo nuk e bën hap të parë. Por gjithsesi ju keni folur që ditën e parë, pra kur dolet për të përshëndetur mbështetësit tuaj për fitoren, keni ftuar zonjën Osmani që të bashkoheni në një koalicion. Ju do të preferoni Vjosa Osmanin apo do të negocioni me Isa Mustafën? Të dy do të jenë në takim nesër dhe shumë mirë që është kështu. Ju kë do preferonit? Nuk kam nevojën të përzgjedh tek ata, sepse ata e kanë zgjedhur njërin për kryetar partije e tjetrin për të qenë në qeveri. E unë do të jem në qeveri. Pra, në këtë situatë, unë besoj që kryetari Mustafa do të ngelet kryetari LDK-s, ndërkaq në qeverisje do të vinë bashkë me zonjën Osmani. Vetëm se zoti Kurti, ju do të jeni një kryeministër që do të ndani qeverinë me LDK-n, sipas formulave që kanë ndodhur, pra LDK-ja ka pjesën e saj të ministrave dhe ata zgjedhin kë duan, apo do të jeni ju kryeministër që do të keni një numër ministrësh të LDK-ja, por do të vendosni veto ose do të negocioni për emrat e tyre. Do jeni kryeministër që e kontrolloni qeverinë apo do jeni kryeministër që gjysmën e qeverisë ju kontrollon LDK-ja dhe gjysmën vet? Ne nuk do të bëjmë se kjo ka shumë rëndësi në qeverisje. Nuk do të bëjmë ndarje feudesh e klanësh në koalicionin qeverisës, ne do të jemi bashkë aty dhe për këtë arsye do të vendosim principe, kritere se kush mund të bëhet ministër. Do të jenë njerëz pak të akuza, do të jenë njerëz të dëshmuar me profesionalizëm, me patriotizëm dhe me ndershmëri, këto janë më të rëndësishme. Pastaj vinë edhe emra. Ka ndodhur në raste të tjera që janë zgjedhur njerëz pa akuza, por që më pas sapo kanë ardhur në pushtet kanë pasur jo pak akuza. Edhe njerëz të vendosjes në pushtetin lokal kanë marrë jo pak akuza në këtë drejtim. Prej qeverisë sime, kur t'ju shfaqen akt akuzat ikin. Si ikin? Po duhet japim ndërheqje ose shkarkohen. Kjo duhet vendoset që në fillim me lidhjen demokratike të Kosovës. Prandaj janë principet dhe kriteret para formimit të qeverisë. Këto janë principet e formimit të qeverisë? Po, nuk ka ndryshe. Ne duam të formojmë shtetin e së drejtës më në fund dhe të luftojmë krimin e korrupsionit në shoqëri dhe institucione, po do t'ja nisim nga vetja jo. Ambicia e çdo njeriu që merret në politikë dhe fiton zgjedhjet është kjo. Pse zoti Kurti mendoni ju që do t'ja arrini? Pse mendoni që do t'jeni imun, jo vetëm ju personalisht, se ju mund të përgjigjen në veten tuaj, por dhe entourazhi rreth jush, pra që po thotë gjithë struktura, ministra, drejtues të tjerë. Pse besoni ju do jeni ndryshe nga të tjerët, që kanë ardhur me këtë kartë, po më pas janë zhytur në lumin e akuzave? Sepse kanë pasur projektet gabuara. Ata të tjerët nuk kanë bërë gabimet pa qëllimshme, por kanë pasur qëllimet gabuara. Çdo më thënë kanë pasur qëllimet gabuara? Do të thotë sepse synim nuk e kanë pasur zhvillim në vendin drejtësinë dhe demokracinë. Dhe kush na garanton ne që ju keni qëllime të ndryshme dhe më të mira se ata? Po, sepse ata me votën e popullit të Kosovës kanë ardhur. Garanton programi, idealet që ne kemi në politikë dhe përvoja e jeta jonë politike. Çdo më thënë përvoja e jeta jonë politike, nuk keni dhënë në një shembull deri më sot, më fal, eksperiencë deri më sot në qeverisjen e vendit. Unë besoj që pra nuk keni hipotekuar një model. Unë besoj që kam dhënë pa numër shembuj që jemi pa korruptuar, pa korruptueshëm, pa shantazhuar. Nuk ju pyeta vetëm personalisht zoti Kurti, ju pyeta se ju do të merrni një garanci dhe për një grupim rreth autoritetës. Po, siç themi ne si popull peshku qelbet nga koka, korrupsioni në Kosovë nuk ka nisur prej poshtë, por prej lart. Korrupsioni në Kosovë nuk është kulturë, por sistem. E ne në sistem do të vëjmë një kryeministër të ri, i cili është i pakorruptuar dhe i pakorruptueshëm. Dhe si do ta bëni këtë sistem? Ju nuk e kontrolloni gjyqësorin, ju nuk kontrolloni elementet e tjera. Unë nuk dua ta kontrolloj gjyqësorin. Po si do të imponoheni këto raste? Ne të këqijat i kemi sepse kontrollohet gjyqësorin nga qeveria.
me ardhjen tonë në qeverisje, do të kemi çlirim të gjyqësorit nga ekzekutivi. Si o ta bëni këtë? Pikërisht me qeverisje të mirë, duke lejuar që gjyqësori dhe prokuroria të jenë pushteti i tretë. Në Kosovë nuk ka pushtet të tretë. Është legislativi, ekzekutivi, gjyqësori nuk është pushteti i tretë. Në të gjithë kandidatët që kanë ardhur në pushtet në Shqipëri, disa prej tyre edhe në Kosovë, unë kam dëgjuar eksaktësisht të njëjtat fjalë. Prandaj po ju them, eksaktësisht, ju garantoj që në vitin 2007 zoti Thaçi ka thënë të njëjtën gjë, ju mund të thoni të kundërt të sot, zoti Rama në vitin 2013 ka thënë të njëjtën gjë, zoti Meta, pra cila është garancia për te fjalëve që ju mund të jepni për qytetarët e Kosovës? Qysh në lëvizjen vetëvendosje nga fillimi edhe nesër në qeverisje, ne kemi thënë që politika, se ne kemi vlera. Në politik pa bindje dhe vlera nuk hyet. Politika nuk është kontabilitet. Pra, kemi thënë që... Jo, bëhet dhe kontabilitet. Ka shumë raste sa duash. Unë nuk besoj në të që ajo s'është politik mas në, është kontabilitet. Po, kemi thënë që në politik nuk hyet për të pasuruar. Nuk jemi kundër biznesmenëve që hyjnë politik, po jemi kundër politikanëve që bëhen biznesmen. Njerëz më të vetëdijshëm e të ndërgjegjshëm se në lëvizje vetëvendosje për këtë gjë nuk mund gjeni as kontroll shqiptar. Atëherë kjo mbetet gjithsesi një gjë për të provuar që në vitin e parë edhe më pas dhe ne do jemi sërish këtu për ta parë nëse bindja juaj do të vërtetohet apo do të shkërmoqet rrugës siç ka ndodhur me bindjen e shumë tjerëve. Politikanët janë shërbyes të publikut. Ministër vjen nga fjala latine që do të thotë shërbëtor. Kryeministër, kryeshërbitor. Pra, për neve politika është shërbim. Dhe shërbyesi duhet të vinë përgjithsisht nga klasa e mesme. Unë besoj që kjo është kushti më i mirë për demokracinë. Por ju zoti Kurti besoj e dini që në këtë pjesë të Ballkanit, jo vetëm në Kosovë, jo vetëm në Shqipëri, po them dhe pak më gjerë, koncepti fillestar i fjalës latine ka psuar deformime të mëdha. Dhe nuk është shumë e thjeshtë ta kthesh në konceptin e saj të parë. S'ka të bëj me Ballkanin kjo gjë për bindjen time, edhe një herë po e theksoj. Për mendimin tim nuk është korrupsioni kulturë, po është sistem, nuk është as gjeografi. Është sistem. Është sistem. Dhe është vendosur pothuajse kudo rreth rrotull nesh. Edhe më larg se ne. Edhe më larg se ne, padyshim se edhe ande e kemi mësuar. Problemi që kemi ne këtu në viset tona është që korrupsioni nuk e kemi të rangut të inflacionit si në perëndim, po të rangut të bankrotimit, të falimentimit. Prandaj e kemi gjendën shumë të rëndë. Zoti Kurti, ndërkohë i rikthehem dhe një herë marrëveshjes me LDK-n. A do të bëni ty një marrëveshje për shembull që duke marrë kryeministrin Tilshonit, zotit Mustafa, në të ardhmen brenda afatit që nevojitet postin e presidentit të ardhshëm të Republikës Kosovës? Nuk e përjashtoj mundësinë që mund ta diskutojmë këtë gjë. Nuk e përjashtoni. Nuk e përjashtoj mundësinë që mund ta diskutojmë të ardhmen këtë gjë, por edhe një herë po theksoj që tash për tash kemi një prioritet tjetër, është formimi sa më pari kabinetit qeveritar. Nëse unë ju pyes, edhe pse është shumë e parakoshme, që ku do ta shihnit ju personalisht zonjën Osmanin qeverinë tuaj, çfarë përgjigje do të më jepni? Por unë besoj që tash i takon zonjës Osmanit që të flas. Ajo ka dashur që të bëhet... Si mendoni ju, se ajo mund të ketë një bindje tjetër? Ajo ka dashur që të bëhet kryeministri i Republikës Kosovës. Tash duhet ta shohim se cili është plani B. Unë nuk e di cili është plani B, por do ta diskutojmë nesër këtë gjë. Ky është plani i saj, por në fakt cili është vizioni juaj? Unë ju pyeta ku do ta donit ju? Mund të keni 1, 2, 3 vende, nuk ka rëndësi. Unë kam pasur bashkëpunim shumë të mirë me zonjën Osmani çdo herë si koleg deputet që kemi qenë, edhe në legjislaturën e 4, edhe të 5, edhe të 6, e besoj që edhe do të qeverisim mirë bashk. Ajo ka qenë kryetare e Komisionit për Punë të Jashtme, në Komisionit Parlamentar në mandatën që shkoi. Aq më tepër që dialogu me Serbinë në këtë moment kërkon një konsensus për te vetëvendosjes. Padyshim, por nëse shikoni votimet e zonjës Osmani për çështjet me Serbinë, përputhen pothuajse 100% me qëndrimet e vetëvendosjes. Zonja Osmani ka kundërshtuar madje edhe marrëveshjen Thaçi Dačić të 19 prillit 2013. Para 6 viteve gjysmë ajo kanë votuar së bashku. Prandaj kemi një shans shumë të mirë me të dhe gjithashtu unë besoj që qoftë ministrin e punëve të jashtme, qoftë kryeparlamentaren, ajo do ta kryen të shumë mirë. Do t'i kryen. Pra këto janë pak a shumë, por gjithsesi takon asaj të vendosit. Kjo është edhe vokacioni i saj nga përvoja parlamentare që kemi bashkë. Ndërkohë që të paktën duke referuar shtypit Shqipërisë, por dua të jem korrekt, këtu nuk kishte citim dhe mund të jetë edhe një lajm jo i vërtet. Është folur që ju mund të kërkoni shkarkimin e presidentit të Kosovës, zotit Hashim Thaçi. Është e vërtet? Ne gjithmonë e kemi kërkuar këtë gjë. A do ta
do të merrni një akt në këtë drejtim, se sot keni vota. Po, nuk kemi ende vota për ta bërë shkarkimin, sepse duhen bukur shumë. Po më shkak do ta bëni shkarkimin, se shkarkimi kërkon dhe një argumentim. Problemi më i madh që kemi me presidentin, tash ta shohim pas vendosjes sonë të rejës i qeveri dhe pas fitores tonë në zgjedhje, që në fakt është më herët, ta shohim qëndrimin e tij sa i përket raporteve me Serbinë, sepse ka qenë fort problematik në këto 2 vitet e fundit. Në ç'kuptim ka qenë fort problematik? Ai ka bërë diçka të paimagjinueshme për neve, le të themi para 3 viteve, për shkak se në njërin anë ka pranuar që të bëj një lloj shkëmbimi territorial me Serbinë. Deri tani nuk ka pasur gjë konkrete, kanë pasur vetëm komente në përgjithësi. Nuk ka pasur konkretisht publikisht. Unë di që zoti Thaçi ketë folur publikisht për një shkëmbim konkret territorësh. Ai ka quajtur ndryshe, ka quajtur korrigjim i kufirit me kompromis të dhëmshëm ku veriu është dhuratë te Branković. Nuk e ka thënë asnjëherë që Në Kosovë ka thënë. Në Kosovë ka thënë veriu është dhuratë Branković. Po nuk ka thënë që do të ketë shkëmbim për veriu. Ka thënë vetëm do marrim Medvegjen, Preshevën dhe Bujanovcin. Vetëm ka thënë që dhe korrigjimi i kufive do të jetë me kompromis i dhëmshëm. Nëse marrim Preshevën, Medvegjen, Bujanovcin, pse duhet të dhëmbë ai? Ai ka ditur që do të pra që do të thotë, nëse ne marrim një pjesë territorit të Serbisë dhe japim një pjesë territorit të Kosovës, do të ishte një zgjidhje? Unë nuk hym pazare me Serbinë, me tokën e Kosovës, këtë nuk ka drejt ta bëj askush. Ç'do të thënë nuk hynin pazare? Kjo do të thonë që ne nuk konsiderojmë që shqiptarët në Preshevë, Medvegje dhe Bujanovc janë të barabartë me serbët në veri, kur dihet që në të 2 këto vise kemi strukturat Serbisë, e shqiptarët janë autokton, kurse në veri të Kosovës ke edhe serbë që kanë shkuar nga Rahovecia aty. Do t'i kthehem pak 2-3 reagime që presidenti i Serbisë Vučić ka bërë sot për gazetarin Idroseferi dhe ju transmetohet nesër në KLAN, por dua të insistoj edhe një herë tek raporti me presidentin Thaçi. Ju jeni krejtësisht kundër nismës presidentit Thaçi. Ndërkohë mund të jetë opozita ose Thaçi nesër kundër një nisme që mund të keni ju në raportin me Serbinë. Pse sipas jush kjo përbë ka tradhti dhe jo një pozicionim që për ju është i gabuar dhe për të mund të jetë i drejtë? Kush ju a jep ju tagrin, ta quani tjetrin tradhtar apo ta etiketoni dikë patriot dhe tjetrin tradhtar? Të thuash që veriu i Kosovës është dhuratë Rankovićit, unë besoj që është shkelje e Kushtetutës së Republikës edhe e shtetësisë të Kosovës dhe e pavarësisë së saj. Nuk mund thuash që veriu i Kosovës është dhuratë Rankovićit që duhet ta kthejmë mbrapsht. Ai duhet ta përmend borxhin që ka Serbia, jo dhuratën e Rankovićit. Ka qenë një artific në hartën e Kosovës dhe ju e dini shumë mirë për të shtuar territorin e Kosovës me serbë të cilët nuk ishin brenda njësisë territoriale të Kosovës. Nuk është e vërtetë. Bëhet fjalë për disa fshatra në vitit 1947 dhe 59, por veriu i Kosovës në përgjithësi përbën dikund mbi 15% të territorit të Kosovës. Ai gjithashtu me këtë qasjet e tij ka pranuar që pavarësia e Kosovës thuase nuk u dashka shpallur fare sepse është dashur të merret me vesh me Serbinë në njërin anë dhe në anën tjetër ka pranuar që ta zaventësojmë aleatin edhe partnerin ton të dytë pas Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Gjermaninë me Rusinë. Ka pas një tendencë të qartë. Ku e ka pasur këtë, në cilin rast konkret? Mund ta interpretosh tillë, po duhet t'i referohesh kur flet. Kundërshtimi i tij i fuqishëm me Berlinin zyrtar në njërin anë dhe takimi me Putinin në Paris në nëntor të vitit të kaluar kanë qenë të qarta për riorientimin e politikës së jashtme që ai bënte në mënyrë arbitrare. Po ju zoti Kurti, nuk do të takonit Putinin në një event që mund të kishit? Unë nuk do të kërkoja takim me Putinin. Nuk do të kërkonit? Ai në një emision me ju e ka kërku takim me Putinin. Ja ka kërku praktikisht. Po ju nuk do të takonit Putinin. Ambasadës ruse në Tiranë. Nëse bëni kryeministri i Kosovës, ju nuk do të takoni presidentin e Rusisë? Ambasadës ruse në Tiranë i tha mund të më organizoni takim me Putinin praktikisht, sepse Medvedevin e kam takuar. Ndërkohë, zoti Kurti mbetet sërish pak e vështirë, por deri tani në deklaratat zyrtare, qëndrojmë në deklaratat zyrtare, zoti Thaçi ka thënë që çdo marrëveshje me Serbinë do bëhet në praninë të Shtetet Bashkuara të Amerikës. Që do të thotë, nëse Shtetet e Bashkuara të Amerikës imponojnë një marrëveshje të tillë, do të jeni ju si kryeministri i Kosovës i gatshëm thoni jo? Shtetet e Bashkuara të Amerikës dëshmuan që nuk e imponojnë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk duan ta shtypin popullin shqiptar si presidenti ynë. Nuk duan ta shtypin? Jo, nuk do. Po kush tha? Unë nuk po them që po duan ta shtypin. Po imponojnë marrëveshje. Si thua imponojnë marrëveshje shtypje. Imponimi është shtypje. Po ju e dini që dhe në Rambuje kanë imponuar marrëveshjen në një moment kur kishte shumë veta që mendonin që s'duhet firmosur. Do të thënë, kur bën marrëveshje të nda dhe ju e dini më mirë se kush do të jetë në politikën e Kosovës dhe për eksperiencë dhe për aftësinë që keni për të bërë analizë,
Gjithmonë ka njerëz që e mendojnë gabim dhe njerëz që e mendojnë mirë një vendim. Nëse i kthehemi sot Rambujes, kishte shumë njerëz në atë kohë që e quanin tradhti. Kishte shumë tjerë që e quanin shans. Në fund fare rezultoi pozitiv. Mund mos kishim firmosur dhe mund mos ishim këtu. Dhe prap në atë kohë dikush do të quhej tradhtar dhe dikush patriot. Shumë formalisht po e shikoni. Duhet ta kuptoni kontekstin asaj kohë dhe kronologjinë. Intervenimi NATO-s ndaj Jugosllavisë për të shpëtuar popullin shqiptar ndodhi për shkak se Miloševiqi e refuzoi dokumentin e Rambujes. Dokumenti i Rambujes nuk ishte i favorshëm për neve, por ishte dështimi i Rambujes ai që e solli intervenimin e NATO-s dhe çlirimin e Kosovës. Por zoti Kurti, Miloševiqi i ka thënë vetë kryeredaktorit të VIP-it të Beogradit që kishte vetëm një mundësi që ne të shpëtonim, që dhe shqiptarët thoshin jo. Në të gjitha rastet e tjera ne ishim të humbur, thot ai. Edhe po të thoshim po do të vinte NATO. Jo, Miloševiqi ka gabuar që s'ka. Jo, sepse thot po të firmosnim ne, trupat e NATO-s do shkonin në Kosovë dhe brenda një kohe atyre do të jepej drejta për referendum dhe prap do të iknin. Unë mendoj që mirë, mund ndronte situata gjeopolitike më mbrapa. Mendoj që serbët janë penduar që s'e kanë pranuar Rambujen. Ndërkohë rikthehem një, cilat janë raportet tuaja me presidentin e Kosovës aktualisht? Raportet janë të mira sepse nuk ekzistojnë. Dhe nuk do të ekzistojnë raportet mes kryeministrit dhe presidentit Kosovës? Ato do të ekzistojnë për shkak se ai duhet ma jap mandatin mua për të formuar qeverinë e re. Këtë e detyron ligji. Dhe më në fund të bëj edhe ai në gjë të mirë është koha. Ndërkohë si do të vazhdojnë raportet tuaja? Do të jenë raportet të kryeministit me presidentin, ku mandati im do të jetë 4 vjeçar dhe atij i mbaron mandati sa jam unë në qeveri e para dhe e dyta. Unë mendoj që si që hoqi dorë ai nga kryeministria në vitin 2014, është koha që basët mos e çoj deri në fund këtë mandatin si president. A mendoni ju, zoti Kurti, që Hashim Thaçi gjithsesi ka merita në raport me zhvillimet në Kosovë? Nuk duhet përmend rolin e tij që nga 97 apo edhe më herët, po flas 97-99 gjatë luftës dhe më pas. Shiko, do të shkruajmë libra, vetëm duhet të jeni pak më i ftohtë në këtë. S'ka problem, po, kuptoni, për mua është shumë e rëndësishme të shërbej këtij populli, i cili është në varfëri e në mjerime në papunësi. Do t'i kthehem dhe çfarë do merrem tash me thotë na kupton çfarë mendoj për teja ka merita. Po ja bëni ju në emision me shumë analista këtë gjë, kupton. Unë duhet të shërbej, unë duhet të shërbej këtij populli ta nxjerr nga varfëria, të gjej vend e pune, të sjell shtetin e së drejtës, kjo është një mënyrë shumë e mirë për t'ju shmangur për pyetjes që mirë bëra. Kjo është një mënyrë për të folur të vërtetën dhe urgjencën e situatës për të dalur nga kriza në cilën ndodhet shteti. Gjithsesi, kërkova një konsiderat personale. Ka njeri merita, po kur ja u mund meritave me prapsi, që të thuhet aty. Po si ja mund tash për të bërë analizën e presidentit. Ndërkohë, zoti Kurti, kam 3-4 citime nga intervista që ka dhënë sot paradite presidenti i Serbisë Vučić dhe që transmetohet nesër. Por do doja para kësaj t'ju bëj disa pyetje pika më e nxehtë në cilën do të përballeni ju dhe qeveria juaj, që përfshin dhe LDK-n në këtë rast, por që përgjegjësia prapë duhet të mbetet ju është dialogu me Serbinë. E para, a jeni për vazhdim në dialogut? Dialogu është ndërprerë. Po. Unë jam për dialog parimor, në parim nuk jam kundër dialogut, dhe mendoj që duhet ky dialog të jetë i përgatitur mirë, me parime të qarta, të jetë dialog solid dhe të mos dështoj, sepse nuk mund ta kemi luksin edhe për një dështim. Nisim tek e para, jeni i gatshëm ta hiqni taksën 100% me Serbinë? Jam i interesuar ta zëvendësoj me parimin e reciprocitetit. Çfarë do të thënë parimi i reciprocitetit? Parimi i reciprocitetit do të thotë që në të gjitha aspektet me Serbinë do të sjellemi në mënyrë simetrike. Pra, Serbia duhet t'i pranoj certifikatat e mallrave të Kosovës ku shkruan Republika e Kosovës, targat e automjeteve Republika e Kosovës, të mauneve, shpedicioni, dokumentacionin e zbatimi i marrëveshjeve të firmosura? Reciprociteti sa i përket të drejtave të autorit dhe arsimit, reciprociteti sa i përket investimeve. Nuk mundet Beogradi të investojë në Republikën e Kosovës për serbët, e ne të mos kemi drejt të bëjmë në prashime. Ju kuptova shumë saktë. Pa u bërë këto, nuk do të hiqet taksa? Në momentin që vendosim parimin e reciprocitetit, ne heqim këtë në princip apo do prisni zbatimin e reciprocitetit? Jo, ne fillojmë reciprocitetin edhe kur marrim vendim ai zbatohet më njëherë. Nuk ka vakum midis vendimit dhe zbatimit. Pra që do të thotë ju kërkoni një takim ose një marrëveshje për reciprocitet në të gjitha këto pika, që po më listoni disa dhe me... Jo marrëveshje, reciprociteti është vendimi i qeverisë. Është vendimi i qeverisë. Po ne shikojmë çfarë gjendje kemi sa i përket pengesave të Serbisë. Dhe ja kërkoni palës serbe që ajo
të zbatoj këto. I bëjmë të njëjtat ne edhe parimi i reciprocitetit na zbrops. Besoni që do funksionoj? Parimi i reciprocitetit na zbrops trysni ndërkombëtare që ekziston sot që Kosova të heq toksën. Po. E cila ka qenë trysni e indukuar nga kërkesat e Beogradit. Ndërkohë, mendoni që do funksionoj? Padyshim funksionon. Nëse do të shkonin dialog me Serbinë, duket që Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë marrë shumë seriozisht të dialog, përderisa presidenti Trump ka caktuar një ngarkuar special për te ati për Ballkanin, i ngarkuar direkt të tij për çështjen e dialogut Kosovë-Serbi. Sa të përfshirë do jenë Shtetet Bashkuara të Amerikës në këtë dialog? Do të jenë shumë të përfshira. Ne kemi edhe letrën e presidentit Trump nga dhjetori vitit kaluar. Po. Mirë po, presidenti Trump aty thotë që ne du të flasim me një zë unik në Kosovë, gjë që nuk ka qenë rasti në këto 2 vitet e fundit. Dhe ju mendoni që o ta keni zërin unik si kryeministër? Unë si kryeministër i ri i Republikës Kosovës nuk do të jem arrogant ndaj opozitës, do të krijoj një ekip negociator bashkë me opozitën dhe nuk do të lejoj që Serbia të futet si pyk në skenën politike kosovare, të na ndaj e të na përçojë. Kush do ta drejtojë dialogun me Serbinë? Unë. Ju? Po. Kush ju mandaton për këtë? Si kryeministër i Republikës Kosovës, në një shtet të pavarur që është republikë parlamentare dhe demokratike, kjo më takon ex officio. Deri tani është marrë presidenti i Republikës me këtë çështje. Gabimisht, pra. Prandaj do të dështoj. Do të përjashtohet krejtësisht presidenti? Do të përjashtohet apo do ta përfshini dhe atë në dialog? Këtë do ta udhëheq unë. Po. Presidenti i Republikës Kosovës do të jetë president, po ai është përfaqësues i politikës jashtme, jo krijues i politikës jashtme. Pra ai është sjellur si krijues i politikës jashtme. Ai nuk mund të jetë më krijues i politikës jashtme. Ju thatë që jeni për dialogun me Serbinë. Dialogu kërkon një marrëveshje. Marrëveshja do thotë që secila nga palët të lëshojë dhe të marrë ose të jap diçka. Jo, kësaj them pazar. A ky thon pazar? Për çfarë është marrëveshje? Marrëveshja është ajo e cila e kupton se historia është e rëndësishme. Në pikën 5 programit tonë që po përkthehet në serbisht masivisht, dhe Beogradi nuk po lë serb pa u kujdesu që do ta lexoj këtë program. Tonë thuhet politika pa historinë është lojë. Unë nuk jam për të luajtur këtu. Ju e dini shumë mirë që tek historia ne kemi shikime diametralisht kundërta. Ku do ta gjejmë arbitrin e historisë? Shikoni, unë jam shqiptar. Unë nuk mendoj si arbitri. Edhe Vučićin thot në anën tjetër, unë jam serb dhe mendoj si serb. Po le të mendoj si serb. Atëherë si do rrihet marrëveshja? Po mirë, po nuk kam nevojë të mendoj si arbitri. Unë përfaqësoj vullnetin tonë. Jo, kush do jetë arbitri thash? Po, arbitri do të jetë Brukseli. Brukseli. Po s'kam nevojë unë tash të mendoj diametralisht kundërta të vendosur në këpucët të arbitrit. Jo, shumë dakord. Unë jam këpucë shqiptar. Jo, dakord. Po nëse arbitri ju shtyn drejt një vendimi që mund të jetë i kundërt me bindjen tuaj, çfarë do bëni? As ju mos e bëni punën në arbitrit. Jo, pra jo, nëse Brukseli ju kërkon diçka që është kundër parimeve tuaja, do ta bënit? Po, lëvizja vetëvendosje, freskia që ka sjell te populli shqiptar është që nuk e sheh politikën vetëm përfaqësim e ndërmjetësim, po vizion e vullnet. Ne kemi vizion dhe ne kemi vullnet. Por me këtu. Me këtë vullnet duhet bindni edhe kundërshtarin tuaj që të arrini një marrëveshje. S'pari kemi bind popullin ton dashur, që është më e rëndësishme. Padyshim, po shkoni për një marrëveshje ku është dhe populli tjetër në lojë. Po shikoni, ai populli tjetër në lojë është më shumë shtet se popull. Shqiptarët janë kom më i fuqishëm se serbët. Serbët janë kom më i dobët se ne, por Serbia është shtet më i fuqishëm se ne. Pra, te Vučić ju gjeni spikerin e Akademisë Shkencave të Arteve, kishës ortodokse dhe të aparatit shtetëror që ka lënë Miloševiqi aty. Te shqiptarët gjeni popull. Prandaj ata janë të friksuar. Prandaj kjo fitore që kemi marrë ne është jashtëzakonshme. Sërish, nëse uleni në tryez, a jeni të gatshëm të bëni një marrëveshje? Si ju thatë që dhënia dhe marrja është pazar. Dhënia dhe marrja nuk po them vetëm për territorin. Po them dhënë dhe marrje në aspektin e marrjes. Për shembull, po ju bëj një pyetje. Si do ta bindni ju Serbinë, s'ka rëndësi cilën, që të zbatoj marrëveshjet që i ka lënë sirtar për momentin? Me çfarë mekanizmi? Në javën e parë në Zyrë, si kryeministër i ri, unë do të filloj dialogun me serbët e Kosovës, që s'ka të bëjë me Beograd. Jo, është i nevojshëm. Ai është dialog i brendshëm. Po do ta filloj unë, do ta filloj. Në muajin e parë do të bëj bilancin e 33 marrëveshjeve, do ta shohim ku jemi. Sa prej tyre zbatohen dhe sa kanë ngelur në vend. Edhe çfarë ndikimi kanë pasur në realitetin e qytetarëve. Dhe gjithashtu do të kërkoj kontakt me zotri Borrell, pasardhësin e zonjës Mogherini, në mënyrë që të fillojmë një dialog për dialogun. I cili e nisi dialogun me një deklaratë spektakolare, në cilën thotë Kosova shtet mund të jetë kurse njeh Rusia, Kina dhe India. Gabim është ajo. Ne do të takojmë shumë njerëz skandal që thotë një, por gjithsesi ka një të vërtetë brenda saj. Jo për Kosovën si shtet, por për mosnjohjen nga këto vende të fuqishme. Besoj që është e drejtë për shkak se ai përfaqëson Bashkimin Evropian. Është skandaloze deklarata. Dhe ai flet për Kinën e Indinë që është shumë e çuditshme. Pajtohem, por
duhet të diskutojmë me të për dialogun me Serbinë. Do të thot dialog me Brukselin për dialog me Serbinë. Çfarë do të thënë dialog me Brukselin për dialog me Serbinë? Do të thot sepse ndërmjetësi Brukseli është ai i cili vendos kornizat e dialogut dhe parimet e tij. Unë nuk jam kundër dialogut, unë do të udhëheq dialogun, por unë do të shkoj mirë i përgatitur dhe Kosova në atë dialog nuk guxon të jetë më shumë temë në tryezë se sa palë rreth tryezës. Sepse ka dhe diçka, po, do të lexoj këtë e thotë dhe Vučić, ka dhe diçka interesante. Nëse ju do bëni dialog me Brukselin për dialogun dhe do t'i kërkoni Brukselit për caktimin e kornizave të dialogut, do të jeni detyruar në pas që t'i zbatoni këto korniza, besoj zoti Kurti. Po, për ato duhet pajtohemi edhe ne për ato korniza. Ndërkohë që presidenti i Serbisë Vučić në intervistë transmetohet nesër, por që është dhënë sot në mesditë për hidroseferin thotë, po ju a lexoj dhe pastaj mund të. Marrëdhëniet mes Beogradit dhe Prishtinës nuk janë të mira për shkak se kemi qëllime dhe interesa të ndryshme. Të mos flas për ato që gjithë i dim dhe më mirë të flas me gjuhë të thjeshtë. Ose do të kuptojmë, edhe njëra, edhe tjetra palë, që duhet arrijmë një kompromis tek zgjidhja, ose ajo që njëra palë të pranoj gjithçka nuk do të ndodhë. Ose do të pranojmë zgjidhjen e kompromisit, ose do të shkatërrojmë edhe veten, edhe të tjerët, edhe më shumë njerëz do të braktisin hapësirat ku jetojmë. Sa i përket kompromisit, ne jemi të gatshëm, kurse shqiptarët le të mendojnë për këtë. Që do të thotë, presidenti thotë që nuk ka pranim, pra nuk mund të imponohesh që një pavarësinë e Kosovës dhe s'ka, ose Serbia në të kundër. Pra, ai flet për një kompromis, ku secila nga palët duhet negociojë diçka. Jeni dakord me këtë deklaratë? Sigurisht që jo. Ai ka dy aksioma në kurthin që ka vendosur, e në cilin kanë rënë shumë politikanë shqiptarë. Aksioma e parë është kjo, e pa thënë në vitin e kaluar. Më tregoni çka mund të ofroni ju si koncesion dhe unë jam i gatshëm të diskutoj për gjithçka. Pra duke aluduar edhe në bashkimin kombëtar. Ai duket që po bën në koncesion ku në fakt po e kërkon një të tillë. Dhe aksioma e dytë që është edhe më e rëndësishme, ai thotë kështu: nuk mund ta njoh pavarësinë e Kosovës në këtë kufi. Pra, ai nuk thotë do ta njoh, po vendos dy negacione që s'janë një pohim. Dy mohime që s'janë një pohim. Apo janë të rëndësishme të analizohen. Po, shkoj. Dhe ju e dini shumë mirë, këto mund të janë dhe gjëra që hidhen më pas. Unë i di shumë mirë, ashtu është. Po, prandaj po them që unë nuk i pranoj këto aksioma. Serbia ka të kaluar kriminale në jetën tonë, jo në historinë e largët, në jetën tonë. Patjetër. Oferta ime... Edhe të këtij brezi që po jeton sot? Sigurisht, oferta ime për Serbinë është lista e kërkesave për borxhin që na ka ajo neve të okupimet e të luftës. Pra unë ofroj listë kërkesave edhe si kryeministri i ri i Republikës Kosovës bashkë me opozitën dhe me Lidhjen Demokratike të Kosovës me cilën do të jemi bashkë në qeveri, do të shtroj listën e kërkesave për të vrarët, e ka refuzuar krejtësisht sot në këtë gjë. Ka thënë nuk flasim as për borxhe, as për gjëra tjera që ai në farë mënyrë. Shikoni, kemi 1500 të pagjetur. Padyshim. Në Batajnic janë 700, të lutem vetëm mos më ndërprej. Jo, është një dështim që nuk janë 744 shqiptarë të zhvarrosur nga një fushë qitje në periferitë të Beogradit, ku sot nuk ka asnjë tabelë që aty kanë zhvarrosur fëmijë. Kjo është absolutisht skandaloze. Serbia duhet ta shikoj veten pasqyrë e jo shqiptarët me dylbi. Dhe ai thotë sërish që duhet kuptohemi këtu thotë. Që ai thotë, unë nuk kam folur për Preshevën dhe Bujanovsin apo Medvegjen. Që nuk e di pse Medvegjen që nuk e kam kuptuar deri në fund. Jam përpjekur të mos flas për gjëra që njerëzve mund t'ju vështirësojnë punën. Këtu është dhe thelbi kur thotë, duhet kuptohemi këtu që territori që është në kontekst është Kosova. Dhe se më shumë se gjysma e vendeve të botës nuk e kanë njohur pavarësinë. Ne jemi të gatshëm që me shqiptarët gjejmë zgjidhjen e kompromisit. Nëse shqiptarët i qasen kësaj që ne jemi të pavarur dhe duhet na pranoni, ky është fundi i gjithçkaje. Ju do shkoni me këtë tezë? Shiko, unë jam i hapur për dialog parimor, po zgjidhje territoriale të stilit të Tuđmanit me Miloševićit, me lapsa mbi harta, kjo merr fund me neve. Janë 3 parime që duhet t'i bëjmë për dialogun e ardhshëm e t'i mbyllim plagën që kanë hapur dy presidentë. E para është, jo marrëveshje pa dialog, e dyta, jo dialog me harta, dhe e treta, jo harta me president rrotull, të cilët shtiren si janë general të ushtrive në luftën e parë botërore. Ndërkohë që ka thënë diçka interesante edhe për ju, ka refuzuar në fakt komentoj shumë gjatë rreth jush, ka thënë nuk është Hegel i Albin Kurti që të shpenzojnë gjysmën e intervistës me të, por më pas ka thënë që
Nëse do t'jetë më e vështirë apo jo, nuk e di thot, por për mua është e vështirë që nuk kemi një zgjidhje kompromisi. Dhe unë flas për gjëra serioze dhe jo për gjëra personale, siç është ajo që Albin Kurti ka ofenduar bijën time minorene duke e përfshirë në procese politike, sepse njerëzit e ndershëm nuk e bëjmë këtë, por ta lëmanësh thot. Sa i përket Beogradit dhe Prishtinës. Ta lëmanësh po e përmend. Po e përmend patjetër. Është stili i njohur ky në gazetari. Sa i përket Beogradit dhe Prishtinës, unë them që nëse nuk dëshironi kompromis, nuk ka problem njerëz. Dhe vetëm na njoftoni dhe më thoni që ne nuk duam dhe ne do të jemi në rregull. Do të vazhdojmë kështu të jetojmë. Ne pak më mirë se ju, por me një autoritet më të madh se ju në bashkësinë ndërkombëtare, që më vjen keq, por kjo është zgjidhja juaj me sa duket. Pra i thot, nëse s'doni vazhdojmë secili, që do thotë stagnacione së statu quo-ja. Ai ka një siklet të madh sepse me ardhin tim e kryeministër ai zbulohet në të vërtetën e tij origjinale, që është që kur unë fillova në politikë si udhëheqës studentor, ai ishte ministri i informatave të Miloshevic. E keni njohur që atëherë? Nuk e kam njohur, por e di që kur unë bëja protesta në rrugët e Prishtinës, edhe ai jepte intervista para hotelit Grand, në të cilin ndodheshin tigrat e Arkanit, formacionit famkeq paramilitar. Pra ai e kupton shumë thellë çka do të thotë ardhja e lëvizjes vendosin në qeveri edhe imja si kryeministër. Prandaj është ky siklet. Ndërkohë ja keni përmendur vajzën? Kur ka ardhur në Kosovë në shtator, unë nuk kam thënë as që kam ditur që ka vajzë ky e që ka djalë thaqë. S'kam ditë gjë. Po që ka djalë thaqë duhet ta dini se s'është. Po jo, po që ka djalë të asaj moshe. Unë kam thënë parim që këta dy aq shumë janë afruar e duan të bëjnë marrëveshje si dy monark mesjetar, vetëm ju kanë ngelur edhe të bëjnë krushqie të martojnë fëmijët e tyre. Idenë se kam pas çfarë moshë kanë këta. Se shikoni, nganjëherë kam qelluar gjëra dhe pa ditur gjë. Ndërkohë që ka një deklaratë e fundit, kjo citimi i fundit nga Vučić, kur thotë shqiptar e pyet gazetari që çfarë do t'i thoni ju shqiptarëve në këtë moment, ai thotë shqiptarët i kanë veshët e ndjeshme si serbët dhe kryesisht nuk duan të dëgjojnë atë që nuk u pëlqen, pasi kanë të vërtetat e tyre dhe kryesisht të mbuluara disa herë me emocione të rënda. Por thotë, për njerëzit racional duhet kuptojnë që kompromisi është e vetmja mënyrë për zgjidhje dhe nëse kjo nuk ndodh, friksohem për të ardhmen edhe të popullit tim, por edhe të popullit tuaj. Gjam pak si kërcënim? Mund të ngjaj pak si kërcënim, po kot është ajo. Çfarë do të thënë kot është ajo? Populli shqiptar është popull i fuqishëm, Kosova është shtet i pavarur, me qeverinë e vetëvendosjes do të forcohet tash, edhe në ekonomi edhe në drejtësi, edhe nuk janë të vërtetat relative. Çka i bie kjo batajnica është e vërtet relative? Jo, padyshim që është e vërtet, jo e vërtet relative. Ja, secili e ka të vërtetën e vet. Si të vërtetën e vet. Batajnica nuk është edhe vërtet aty. Po dhe serbët, jo. Dakor. Po dhe serbët kanë një të vërtet tyre. Thelbi është ky që se do ishte më thjesht mos kishin. Po e formuloj saktë. Shqiptarët janë e vërteta e Serbisë. Në shkuptim. Sepse nëse don ta kuptosh se kush është Serbia, pyet shqiptarët, mos e pyet serbët. Ne jemi e vërteta e Serbisë. Këtë hallkoj. Por jeni në një moment kur duhet një kompromis, pra një zgjidhje për një marrëveshje me Serbinë. Në të kundërt, nëse marrëveshja dështon, zoti Kurti, çfarë ndodh? Duhet dialog solid. Pse ta paragjykojmë që marrëveshja do dështoj? Unë besoj që Serbia në fund do ta pranoj pavarësinë e Kosovës. Do ta pranoj pa kushte. Kushtet nuk mund të jenë territori i Kosovës. Jo, dakord, po pa kushte. Nëse ajo ka një interesim për serbët në Kosovë. Po pse u ta njihte Serbia pavarësinë e Kosovës pas një kusht? Sepse e nevojitet të vendosemi pak dhe në pozitën e tyre. Nëse sepse e nevojitet për çështjen e integrimeve evropiane. I gjithë kjo nguti për dialogun me marrëveshje është vetëm për rrugën integruese të Serbisë? Unë besoj që Serbia është interesuar sa më shumë të marrë fonde nga Bashkimi Evropian. Rrezikon të lodhet të vazhdojë me integrimin evropian. Perëndimi rrezikon të lodhet me Serbinë? Jo me ne. Jo, fare nuk mendoj, sepse ne nuk jemi afër integrimit evropian. Edhe Bashkimi Evropian e ka përgdhelur shumë më tepër Serbinë se sa neve. Kjo është e dukshme. Prandaj së fundi kam frikë se dhe marrëdhëniet me SBA-n të Serbisë janë më të mira se kanë qenë më parë. Ne nuk kemi fare kur fare borxhe në këtë aspekt. Ne duhet t'i kthehemi vetvetes, ta forcojmë vetveten, ta forcojmë lidhjen me Gjermaninë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Britaninë e Madhe, BE-n edhe NATO-n, edhe të punojmë vetë. Ta rikthejmë trurin e kështu me radhë. Dy pyetje të menjëhershme që lidhen me këtë. E para, çfarë do bëni ju dhe a keni fuqi të ndaloni procesin e kthimit të njohjeve që Serbia ka nisur së fundmi ndaj Kosovës? Ne do të përpiqemi. Është shumë negativ. Ne do të përpiqemi negativ. Nuk po citoj vendet afrikane, po citoj presidentin e Çekisë. Ne do të përpiqemi që këtë imazh negativ të cilën na kanë krijuar ta sanojmë me politikë të mirë të jashtme, me luftim të krimit dhe të korrupsionit në Kosovë,
Por shikoni, Njohje s'ka ardhur nga problemet e brendshme të Kosovës. ka disa njohje të cilat janë lëkundur, por unë besoj që me qeverisi të mirë do të ndalohet ky proces dhe në anën tjetër jam i bindur që situata do të shkojë për të mirë, nuk do të mund të ketë tërheqje të njohjeve evropiane, le të themi, të alatëve tonë kështu me radhë. Po flasim për vendet solide, se po të kthente njohjen SBA-ja jo të SBA-ve, po edhe Britania. asnjë vend të Bashkimit Evropian nuk do të mund ta. Po 6 vende nuk e njohin ndërkohë. 5, po. 5 vende nuk e njohin. Nuk e njohin ashtu. Duhet punuar edhe me këto që ta njohin. Padyshim, më shumë ti me këto. Dhe në fakt çfarë do bëni ju me veriun e Kosovës, zoti Kurti? Nëse mund t'ju them, zoti kryeministër, edhe pse s'keni marrë mandatin, çfarë do të bëni ju me territorin e Kosovës? Me 15% territorit të Republikës Kosovës, siç thatë më parë. Unë do të filloj këtë dialogun e brendshëm nga poshtë lart, dialog për zhvillim, dialog demokratik. Si e kuptoni nga poshtë lart? Nga poshtë lart që shqiptarët dhe serbët të takohen tazëm në një fshat bujqet shqiptar dhe bujqet serb të diskutojnë për farën, plehun, industrinë bujqësore, për tregun, subvencionet e shtetit, dhe jo për pajtimin edhe këto temat tjera. Ndërkohë Vučić thot një gjë gati therse në intervistën e tij, unë se kam nxjerrë që t'ju citoj. Ai thotë që nëse serbët e veriut të Kosovës nuk duan të rrinë në shtetin e Kosovës, askush nuk mund t'ia imponojë atyre këtë. A rrezikon që Kosova të krijojë një territor autonom brenda territorit, jo autonom, po vetë qeverisur, të ngjashëm me Osetin në Gjeorgji apo me Transnistrin në Moldavi? Nuk besoj në këtë horror skenare. Nuk është, Serbia nuk është Rusi. Mund ta kontrolloni ju veriun e Kosovës? Po, pak nga pak do të fillojmë ta shtrijmë kontrollin ton, sidomos nëpërmjet zhvillimit ekonomik. Ne duhet të kemi investime kapitali në Trepç, edhe në vitin 2018 dhe në vitin 2019 investimet në Trepç janë zero. Ndarja e Trepçës dhe ndarja e Mitrovicës nuk janë dy gjëra të ndryshme. Duhet të ndërtojmë sa më shumë ura mbi lumin Ibër, shqiptarët duhet të kthehen atje në pronat e tyre, serbët të cilët nuk janë nga veriu. Po janë në veri, po mirë, atëherë po dëgjoj edhe në fund me ç'është e bukur. Pra, serbët të cilët janë në veriun e Kosovës e janë nga vizët e tjera, duhet të kthehen aty ku janë, në pronat e tyre, dhe unë me një qasje pragmatike, socioekonomike, jam shumë optimist që do të integroj. Po ku e mbështesni këtë optimizëm? Po në gjithmonë jam optimist për vështirash, por po ashtu në dialogun e brendshëm. Nëse jeni optimist dhe për serbët është gjë tjetër, pastaj unë e di që jeni optimist për shqiptarët. Serbët e Kosovës janë në dhunën e Beogradit, Blendi. Çdo të janë në dhunën. Po shikoni raportin e vëzhguesve ndërkombëtar për zgjedhjet e 6 tetorit në Kosovë. Ky është një raport i cili tregon që nuk ka pasur zgjedhje të lira demokratike në komunitetin serb. Kjo tregon që ai territor është i pakontrollueshëm nga të gjithë. Ose kontrollohet nga Beogradi, akoma më keq. Presidenti i Serbisë ka hall që ne do të kemi sukses. Prandaj dëshiron që sa më shumë të imponojë tezën e tij. Serbët e Kosovës, nëse i pyet cila është brenga atyre kryesore, përputhen me shqiptarët. Punësimi dhe drejtësia. Këtu ofrojmë ne. Patjetër, se kjo është jeta e përditshme në fundit. Por po e lë pak mjan atë që është sfida ndoshta më e vështirë ju e dialogu me Serbinë dhe po i kthem asaj që ndoshta më intereson pak më shumë mua personalisht ose dhe e shikuesve të mi. Raporteve me Shqipërinë. Keni qenë forca politike më po e quaj progresive në raport, për një raport më të mirë me Shqipërinë, ke pasur teza që do t'i prek dhe një nga një, që nga flamuri, himni, një ekip kombëtar futbolli, që fati nuk e solli ta kishim të përbashkët, dhe jemi sot në këtë gjendje që jemi net pak nëse ju jeni mirë në futboll. Por pyetja ime është, çfarë ndryshon tek Albin Kurti kryeministër në raportet me Shqipërinë nga Albin Kurti kryetari i vetëvendosjes në opozitë? Tash kam shumë më shumë mundësi dhe shumë më shumë përgjegjësi. Me qeverinë e Shqipërisë, unë do të filloj që të bëj vlerësimin e mbi 50 marrëveshjeve që kemi nënshkruar, sa i përket zbatimit të tyre. Nuk duhet të bëj marrëveshje më për kamera. Dhe rrezikon t'ju duket si marrëveshjet me Serbinë që janë nënshkruar e nuk zbatohen. Është dëm i madh, neve na nevojitet bashkimi ekonomik, unioni doganor. Bashkimi kombëtar, zoti Kurti. Po, padyshim, po gjitha këto janë hapa drejt bashkimit kombëtar, jo zëvendësim për bashkimin kombëtar. Pra, bashkimi ekonomik është i domosdoshëm, jemi komplementar në aq shumë sfera. Unioni doganor, të kemi sistemin e unisuar elektroenergjetik, treg të përbashkët, komision të përbashkët qeveritar për politikë të jashtme, politikë të mbrojtjes së sigurisë. Janë hapa që janë bërë deri tani, por nuk kanë funksionuar. Komisioni të përbashkët qeveritar edhe komision të përbashkët qeveritar për burimet natyrore. Zoti Kurti, ju po flisni tani si kryeministri i Kosovës dhe keni këtë drejt, po unë po ju drejtohem si Albin Kurti. Pse duhet të ketë dy shtete shqiptare?
si mund të funksionojë një Kosovë e pavarur ose një kombindar në dy gjysma, kur secila gjysma vuan për pjesën tjetër, raport me popullat, me shtrirje territoriale, me mundësi ekonomike. Ky bashkim, të cilën e kemi dëshiruar gjithmonë, ka qenë i mundur të bëhet për një herë i shqiptarëve, atëherë kur u shkatroi Jugoslavia në vitin 1990, 91, 92, po të ishte një konstelacion tjetër i, po e marrë kështu në mënyrë metaforike, i tri personaliteteve. Sali Berisha, Ibrahim Rugova dhe Ramiz Alia. Nuk u bë. Dhe ne ngelëm se cilin... Po, kjo është një emision tjetër, por nëse do mund bëhej bashkimi për njëherë i shqiptarëve në Ballkan, në një shtet, shansi historik ka qenë i viteve 90, 91, 92. Kufirën atëherë kontrollonin trupat e Miloševićit, trupat serbe, nuk ka rëndësi. Po, s'po them që është paqësorë kjo punë. A do bëjmë me forcë, me përplasje. Shkatrimi Jugosllavisë me luftë ishte. Ne edhe ne hëm luftë. Pa ju do thoshit që Shqipëria tynte në luftë, pra Shqipëria dhe Kosova tynin në luftë për të krijuar një territor unitar. Po të ishin Shqipëria dhe Kosova bashk me shqiptarët në ish Jugosllavi, me mërgatën tonë, në koordinim me Kroacinë dhe me bosnjakët, për një front anti-Milošević të përbashkët, ai ka qenë shansi historik i një shteti shqiptar të përnjashëm. Sot e kemi shtetin e Kosovës. Duhet të bëjmë hapa të integrimit drejt bashkimit. Nuk e bëjmë do të për një herë. Pse nuk i bëjmë pra hapat? Ka 20 vjet themi do bëjmë hapa, afrohemi diku dhe largohemi më shumë. Po e marr një shembull pse. Kemi unifikuar muzikën, kemi unifikuar letërsinë, pothuajse ti nuk i dallon më. Por ndërkohë kemi ndarjet më të forta politike që mund të ekzistojnë. Kemi ndarje ekonomike të jashtëzakonshme. Kemi përfitues të kësaj gjendje në të dy anët e kufirit, njerëz të cilët i dëshirojnë trojet shqiptare si principatet e tyre. Dhe ta zëm, po e marr një shembull të vogël. Mëditjet në Ministrinë e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë në Kosovë për udhëtim jashtë vendit janë në New York 70 euro. Në Shqipëri është 120 euro. Apo i kemi çmyrë të shtrenjta ne. Jo këtu mos nuk të dalun. Do me thënë, ka interes që të mirëmbahet kufiri, se ka lënë kufirin e merr mëditje. Pra, a e kuptoni, për mëditje në Tiranë është 120 euro nga Ministria e Arsimit. Për mëditje në New York është 70 euro. Elitat tona politike janë princer të vegjël, të cilët dëshirojnë feudet e tyre. Patjetër. Principat në tyre, cila është më rëndësishme se sa një mbretëri e madhe. Po, prandaj, për të dalur për te i kësaj, unë besoj që mund të flasim për një kulturë kombëtare politike kështu me radhë. Ky është dimensioni subjektiv. Dimensioni objektiv është ekonomia kombëtare prodhuese. Çfarë do bëni për ekonominë konkretisht? Kjo do të thotë ne duhet të zvoglojmë deficitet tregtare edhe në Shqipëri dhe në Kosovë. Në Kosovë është 1,9, në Shqipëri është 1,3 diku. Po si do ta bëni këtë konkretisht? A keni një plan? Prodhimtarinë vendase. Prodhimtaria është industriale, zejtare, bujqësore. Ndërkohë, bankë zhvillimore, e cila i zvoglon këstet e kredive, kamatët e kredive, në më pak se 3%, ndërkaq grace periudat mbi 5 vjet, në mënyrë që bizneset tona të lulëzojnë. Ndërkohë, mbas shpinës tuaj keni flamurin e shtetit shqiptar, në fakt dhe flamurin kombëtar të shqiptarëve, i cili me këtë renditje, kombëtar shqiptarëve, mirë, thash simboli i shtetit shqiptar sepse jeni kryeministri i Kosovës, nuk po shoh flamurin e Kosovës. E atë do ta gjej në zyrën e kryeministrit. Do ta vazhdoni ta mbani? Po, aty do jetë, aty do ta lejë, se edhe kur isha kryetari i Komisionit për Punë të Jashtme e kisha aty. Dhe cila është diferenca mes dy flamujve për ju personalisht? Unë kam qenë indenjuar kur u aprovua flamuri i Kosovës në Kuvendin e Republikës për shkak se nuk kishte as demokraci si referendum e as histori si sfond, por kishte gjeografi. Kjo harta. Ishte një imponim ndërkombëtarëve, kam përshtypjen. Ishte imponim me kriteret e padrejta, s'duhet të ketë ngjyrën e kuqe, të zezë dhe shqiponjën, thu se po shpallnin pavarësi nga Shqipëria, jo nga Serbia. Ndërkohë për himnin e Kosovës qëndrim do mbani. Kam përshtypjen që i keni pasur deri diku kontradiktor. Në fillim se keni njohur fare, pastaj keni kërkuar që të vishet me domethënë të ketë tekst. Po se nuk himni nuk ka tekst sepse teksti duhet të ishte në gjuhën shqipe, dhe çka është edhe më e çuditshmja, himni nuk e ka as emrin Kosova, po Evropa. Himni i Kosovës quhet Evropa. Unë besoj që një ditë do duhet të avancojmë duke ndryshuar, po nuk do të jem prioritet në qeverisje, sepse prioriteti im do të jenë luftimi i krimit të korrupsionit dhe zhvillimi ekonomik që sjell punësim. A do kishit kurajë ju ose a do bisedonit me kryeministrin e Shqipërisë që himni kombëtar i shtetit shqiptar të kthejnë himn kombëtar të shqiptarëve dhe Shqipëria të aplikonte bashkë me Kosovën një himn administrativ? Po duhet të diskutojmë të gjitha këto gjëra, po edhe një herë po them.
në fillim do të nisë me substancë. Substanca, shteti së drejtës, shteti zhvillimor dhe Kam me herë mbas po kam një pyetje tjetër. Si janë raportet tuaja me kryeministrin e Shqipërisë? Raportet i kemi pasur shumë të mira, Këqësuan rrugës. Tash raportet nuk mund të them që i kemi shumë të mira, mirë po unë dua që t'i përmirësoj ato për shkak se ne nuk jemi persona të veçantë, por jemi kryeshtetesh. Patjetër. Por pse u prishet me Edi Ramën? Besoj që kjo ka ardhur si rezultat i afërsisë të tepruar të kryeministrit me presidentin e Kosovës në një kohë kur në Kosovë u zhvillua protesta më e madhe në Kosovën e pas luftës pikërisht kundër presidentit. Ishte protesta 29 shtatorit vitit kaluar me parullën një popull si nënshtrohet një njeri. Dhe çfarë bëri Rama në këtë rast? Ai më pas mbështeti presidentin e Kosovës. Keni pasur bisedime private për këtë çështje me Ramën? Jam takuar me të në Dhërmi, në rezidencën qeveritare. Kemi diskutuar për shumë gjëra, por aq shumë gjëra jemi pajtuar, sepse ne jemi edhe bashkë në forumet ndërkombëtare ku partitë si motra ideologjikisht janë aty. Por për këtë gjë, për mua ka ngel pak enigmatike se si bëhet që ai nuk shkëputet dot prej aventurës së presidentit, për akrobacionit të tij të rrezikshëm për shkëmbim territorial. Po gjithsesi ky është afeksioni i tij personal, nuk ka të bëjë me postin e kryeministit të Shqipërisë. Por dhe një pyetje tjetër kisha brenda të njëjtës logjik. A ka ardhur ftohja juaj nga një interferimi juaj në politikën shqiptare? Nga zërat për krijimin e vetëvendosjes në Shqipëri, për krijimin e një strukture politike në Shqipëri? Kontestuese ndaj kryeministit. Nuk ka të bëjë me atë. Nuk ka të bëjë me atë. Jo, fare s'ka të bëjë me atë. Do takoheni shpejt me Ramën? Po. Po me presidentin e Shqipërisë? Po. Keni raporte të mira me zotin Meta? Po, kam raporte të mira, ka shumë kohë që s'kam takuar, po. Dhe i kthehem edhe një herë para se të futem spotet publicitare, i kthehem shtetit drejtës, qeverisjes dhe disa pikave kryesore. Me ekipin kombëtar si do bëjmë? Me ekipin kombëtar duhet ta ndihmojmë, por tash përderisa në Evropianin në Francë, kombëtarja jonë na bashkoi të gjithëve, unë besoj që me këtë sukses që ka Kosova sot, duhet të mbështesim këta djelmosha që gjithë janë shqiptarë. Padyshim ata janë mahnitës në futbollin që po luajnë, por do ishin më mahnitës po të ishin me fanelën kuqezisë sa me fanelën blu. Nuk është faj tyre. Të bën zemra ta veshësh fanelën blu me yje? Po, shiko tash, natyrisht që unë dua atë kuqezi, por edhe përfaqësuesja e Kosovës do ta ketë mbështetjen e plotë time si kryeministri i ri. Unë do t'i mbështes dyja. Atëherë, ne do shkëputemi për spotet publicitare, do kthehemi për pjesën e dytë kur diskutojmë për shtetin e drejtës dhe sidomos për transformimin, gjithmonë hipotetik tani sepse është herë të flasim, të një opozitari për një kohë gjatë, ka 2 dekada, në një kre ekzekutivi. Menjëherë më spotet publicitare. Jemi rikthyer sërish në transmetim në këtë pjesë të dytë të intervistës me Albin Kurtin, kreu i vetëvendosjes, partisë që ka fituar zgjedhjet dhe ka fituar të drejtë, njëkohësisht të drejtën për drejtuar qeverinë e Kosovës. Pjesën e parë kemi folur për koalicionin me LDK-n, që siç lajmëroi zoti Kurti është i vendosur tashmë, nesër do të ketë një takim me kryetarin e LDK-s, zotin Mustafa, dhe me drejtuesen e fushatës elektorale të LDK-s, zonjën Vjosa Osmani, për detajet e qeverisjes. Kemi diskutuar për marrëveshjen me Serbinë dhe njëkohësisht për raportet Serbi-Kosovë që janë pjesa ndoshta më e nxehtë dhe më e vështirë e qeverisjes së tij. Kemi diskutuar për raportet midis Shqipërisë dhe Kosovës, jemi në pjesën pak më të brendshme që lidhet me vetë problemet e Kosovës. Do jem pak më shkurtë për arsye të shikuesve në Shqipëri. Ndërkohë që ne kemi në pjesën e tretë të emisionit, do të jetë një intervistë edhe në prill të vitit 2000 në Pozharec, në kohën që Albin Kurti ka qenë i burgosur nga regjimi i Miloševićit, i marrë nga Kosova gjatë kohës luftës dhe i burgosur atje. Është një intervistë që është dhënë në prani të ministrit drejtësisë dhe një delegacioni ndërkombëtar, është mjaft interesante, do ta ndiqni në pjesën e tretë. Ndërkohë që ne jemi duke folur, unë citova 2-3 herë, presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka dhënë një intervistë për hidroseferin sot në mesditë. Intervista do të komentohet nesër në studio dhe njëkohësisht do të ketë një sër gjëra tjera që do t'i ndjekim në vijim të pjesës dytë, pra nesër në mbrëmje. Rikthehem sërish në intervistën me zotin Kurti. Çfarë do të thotë që një opozitar prej shumë vitesh, një njeri që ka hyrë e ka dalë në burg, nuk po flas për atë pjesën nacionaliste, por edhe për çështjet e kontestimit të qeverisë ose të politikave të qeverisë, të vi si kre ekzekutivi, është transformim i madh? E ndjeni vetë personalisht?
Me siguri që është transformim, mirë po ne jemi përgatitur gjatë në opozit dhe dim se si nuk duhet të bëjmë në qeveri dhe kemi programin për të cilin kemi kuadrët dhe vullnetin që ta zbatojmë. Zoti Kurti, nëse i kthesh sot gjithë shkuarës tuaj si opozitar dhe shihni nga këndvështrimi një kryeministri ose njeriu i përgatitur, çfarë s'do kishit bërë? Shiko, unë besoj që betejat kryesore i kam në të ardhmen. Pavarësisht në për çfarë kam kaluar, unë jam përgatitur për atë që më Do pret. prapë të pyes çfarë nuk do kishit bërë? Çfarë nuk do të kisha bërë, nuk di tash, me siguri ka gjëra organizative, politike, të cilat do t'i bëja ca më ndryshe, por nuk kam më kohë tash për këtë gjë. Për shembull, do ta mbani fotografinë e Che Guevarës sërish në zyrën tuaj? Se kam mbajtur ndonjëherë. E kam parë një fotografi mbase ka Në qenë. vitin 1997, para 22 vjeç, ka qenë në Unionin e Studentëve të Universitetit Prishtinës. A ka qenë një fotografi vendosur në zyrën e Unionit? Po. Ju e keni pasur ndonjëherë një adhurim për të? Po, ndoshta në rinin time kam pas shumë adhurime, po në atë kohë më shumë kam kur pas njeriu adhurim formohet, po. për Martin Luther Kingun e kam pasur në kohën e protestave. Si model. Mendoj që lëvizja e tij antiraciste dhe më pas edhe për barazi ka qenë frymëzuese për unionin tonë studentor në protestat e 97-s. Më falë se dola pak nga tema dhe ndoshta nuk isha përgatitur si pyetje. Por ndërsa po më flisni, duke pasur parasysh karrierën tuaj 22 vjeçare në politikë, s'ka rëndësi në çfarë pozicioni. Çfarë përkufizimi do të jepni sot për Adem Demaçin? Më vjen keq që shumë personazhe që kanë një rol në historinë e shqiptarëve, dhe historia shqiptare nuk është se ka kaq protagonist, shpeshherë harrohen ose lihen mjan. Në fakt, si u ta përcaktonit sot Adem Demaçin? Ai është Mandela i shqiptarëve dhe disidenti më i madh në Evropën lindore. Është rasti pa shembullt pas luftës së dytë botërore, një njeri me aq shumë kurajo dhe me aq shumë dashuri për popullin e vet. Ka qenë, po e quaj idhulli juaj një periudhë kohe? Unë kam punuar për te. Po e di që keni punuar. Po, tash njeriu për idhullin s'punon. Domthonë idhulli Ka sens për te. transcendental. Zoti Kurti, ndërkohë që po i futem pjesës, ju keni folur për shtetin e së drejtës, për demontimin e kapjes shtetit si fenomene shumë negative në Kosovë dhe për prosperitetin ekonomik e tjera. Ka dhe shumë gjëra tjera, po unë po përqendrohem te këto. Si do ta bëni ju demontimin e kapjes shtetit? Prokuroria jonë është shumë pasive. Pra pret kallëzime penale dhe në fund zvepron. Kemi nevojë për një ligj të ri për prokurorinë, për kod të ri të procedurës penale, në mënyrë që të mundësohet luftimi i krimit dhe korrupsionit dhe për ligjin antimafia. Dhe gjithashtu kemi nevojë për rritjen e asistencës profesionale për prokurorët, si dhe për çlirimin e prokurorisë nga shpata e ekzekutivit. Eksperienca tek shqiptarët përgjithësi, këtu nuk shmangas Shqipërinë, ka treguar që prokuroria është gjithmonë shumë e mirë kur lufton kundërshtarin, por shumë e keqe kur futet në radhë e forcës politike që qeverisë ose të grupimit të qeverisë. Si do thotë, do të jetë prokuroria po kaq e mirë dhe kur të futet brenda vetvendosjes së ministrave që vinë nga vetvendosja? Nëse ata shkelin ligjin, se jo. Nuk besoj që mund ta gjeni ndonjë subjekt politik tek shqiptarët që e keni sot në qeverisje e si opozit ka qenë si vetvendosje. Prandaj nuk është e drejtë që ta krahasoni vetvendosjen me qeverinë e tyre aktualisht. Jo, unë po flas në përgjithësi. Tash të gjitha qeveritë kanë pasur një problem. Rregullisht po bëni këtë krahasim, edhe të tjerat kanë thënë. Sepse unë kam të drejtë, unë personalisht jam skeptik për sa kohë që në 30 vjet të eksperiencës time si gazetar, kam parë shumë njerëz që kanë ardhur me premtime të mëdha dhe kam parë po kaq rënime të ëndrave dhe të bindjeve në momentin e ardhjes. Dhe besoj dhe ju keni qenë dëshmitari shumë rënimeve të tilla. Nuk mund të mohoj përvoje negative që mund keni pasur, por po ashtu duhet ta kuptoni edhe lëvizjen vetvendosje si një subjekt bukuronik në trevën shqiptare. Zoti Kurti, çfarë do të bëni ju për rritjen ekonomike ose prosperitetin ekonomik të Kosovës? Ndërmarrjet publike, 17 sosh janë qendrore, vetëm 3 operojnë pa humbje, do t'ja marrim qeverisë, pra vetes. Po. Sepse ne duam ta zvoglojmë pushtetin e ta rrisim shtetin. Po. Dhe ndërmarrjet shoqërore do t'ja marrim Agjencionit Kosovar të Privatizimit, do t'i bëjmë bashk në një fond sovran investues, siç është holding. Sovran? Po, siç është holdingu. Nuk do të varet drejt për drejt nga shteti. Vetëm siç është holdingu sloven ose Ministria e Thesarit në Poloni, Po. dhe me një bord drejtorëve, të cilin e aprovon Kuvendi i Republikës dhe me një kryeshef ekzekutiv, person apartijak që e miraton ky bord, e i cili është në i vajzës në ideal që e marrim nga mërgata jonë me përvojë në menaxhiment në korporate ndërkombëtare, në tregje financiare
edhe në financa botërore. Rrezikojmë të shkojmë në një etatizëm që ka qenë i dështuar. Pse ky paragjykim? A rrezikojmë po të pyes? Polonia dhe Slovenia thash. Kam pasur eksperiencë administrative më të herët. Slovenia dhe Polonia. Kam pasur eksperiencë administrative më të herët. Polonia dhe Slovenia. Po. Pra, dhe më thënë, këto e në vendet që kanë kalu tranzicionin, edhe në mënyrë të sukseshme kanë bërë një gjithë të tillë. Kush do të jetë pjesë? Ne do ta ndalojmë privatizimin dhe do të shesim aksione. Aksionet tona do të mund t'i blejë edhe mërgata jonë. Pra shumë më mirë që mërgata jonë të mos qenë remitanca që mirëmbajnë bjetesën sociale ku ne blejmë produktet importit, edhe mirëmbajmë deficitin tregtar. Po tjetë aksionere në ekonominë e Kosovës. Tjetë aksionere në ekonominë e Kosovës në zhvillimin tonë. Cila është baza kryesore e ekonomisë Kosovës, sipas jush? Është korporata elektroenergjetike e Kosovës, KEKU, sepse ne kemi 14 miliard ton linjet, është Trepça, është Telekomi, edhe ne kemi remitanca shumë të mëdha nga mërgata jonë që kalojnë 1 miliard euro në vit, ndërkohë që buxhetin e kemi me 2 miliard. Pra, ne duam që ta ndryshojmë strukturën ekonomike prej asaj që kemi aktualisht, e cila i përngjan një vendi të lindjes së mesme, që ka pasuri nëntoksore si puna e naftës. Veç se ne nuk kemi naftë, ne i kemi paratë e diasporës. Po turizmi? Edhe turizmi është një gjë e vlefshme, por me siguri që turizmi është më shumë përparësi e Shqipërisë se sa e Kosovës. Kosova ka tokë të mirë bujqësore dhe ka pasurinë nëntoksore. Shqipëria ka ujra edhe ka detin. Po, patjetër, sidomos në raport jo vetëm me Kosovën, po flisja për turizmin dimëror kryesisht, ku mesa shohun ka shumë shqiptarë që vinë për të frekuentuar pistat e skive, por edhe ambientet dimërore të Kosovës. Po, sigurisht. Ndërkohë që një nga problemet që do të detyroheni të përballen është demarkacioni me Malezi, e konsideroni çështje të mbyllur? Ju e keni kontestuar atë çështje? Nuk është çështje e mbyllur sepse duhet të formohet trupi i përbashkët punues, të cilët do të bëjnë korrigjimin e atij demarkacioni. Do të bëni korrigjimin e demarkacionit? Po, ai ratifikimi i demarkacionit që është bërë në Kuvendin e Republikës e parasheh këtë gjë. Ka një marrëveshje të 16 shkurtit të vitit 2018 midis presidentit Kosovës Taçi dhe presidentit e Malit të Zi Vujanović, ku flasim për korrigjim në drejtim të Çakorrit edhe të Zhlebit. Edhe ne do të bëjmë maksimumin që ta bëjmë një gjë të tillë dhe për këtë do të inkuadrohem në diskutime, në dialog të drejt për drejt me Podgoricën zyrtare dhe me ta jemi interesuar edhe për aksin Deçan-Plav. Këto dy gjëra do të jenë tema kryesore. Ndërkohë, infrastruktura rrugore, si do të ndryshojnë Kosova, po nuk do ta keni prioritet? Kosova është transformuar në infrastrukturën e saj rrugore në 10 vitet e fundit. Problemi infrastrukturës rrugore në Kosovë janë autostradët e mbyllura, autoudhët e mbyllura, të cilët fshatrat e tëra dhe komuna më të vogla praktikisht i kanë izoluar në vend se t'u mundsojnë qasjen edhe atyre. Pra neve na nevojitën autostradat, na nevojitën autoudhët, na nevojitën rrugët, por na nevojitën edhe hekurudhat. Hekurudhat janë shumë të rëndësishme. Hekurudhat janë prioritetet tuaja? Unë besoj që kombi shqiptare ka të domosdoshme linjen hekurudhore Mitrovic-Vlorë. Mitrovic-Vlorë? Po, kjo është e rëndësishme. Për kombin shqiptar kjo është. Kjo kërkon dhe bashkëpunimin e Shqipërisë. Mendoni që mund të jeni konsensus? Shumë me Shqipërinë. Me Shqipërinë sa kushton një unë nuk e di tash duhet ta bëjmë bashkë kalkulimin për këtë, me siguri që nuk kushton pak. Ama do marr shumë më tepër se një mend ato e gjë, por edhe rrugët më të gjata fillojnë me hapin e parë. Po, edhe shtrihen më tej në kohë. Edhe nevojitet një lidhje edhe në aspektin kulturor e historik, po edhe ekonomik është e rëndësishme aksi Gjakov-Shkodër. Është e rëndësishme. Përveç Mitrovic-Vlorë, Hekurudhës edhe aksi Gjakov-Shkodër, ndërkaq me Maqedoninë nevojiten 2 akse. Aksi Prizren-Tetov me tunel nëntoksor 5 km dhe aksi Gjilan-Kumanov. Ndërkohë, çfarë raporte do keni me shqiptarët e Maqedonisë dhe me forcat politike atje? Shumë të afërta, edhe besoj që edhe me kryeministrin Zaev, edhe me partitë politike shqiptare, do të mund të arrisim bashkëpunimin midis Maqedonisë dhe Kosovës dhe shqiptarëve në përgjithësi. Ndërkohë që shtypi diasporës në një nga gazetat e diasporës ose portalet e diasporës, ki aludoi për një lloj flirtimi tuaj si forcë politike me, po e quajmë, islamikët, ose me përmendej ligji për mbajtjen e shamive, mos votimi për ndalimin e kthimit në Shqipëri, në Kosovë të atyre që kishin luftuar jashtë, pra a ka një feeling në këtë drejtim tuaj?
Shikoni, neve na kam vënë shumë etiketa, prej asaj Che Guevara, komuniste, marxiste, anarkiste, islamiste, edhe adim pse na i kanë ndërruar etiketa, se nuk na ngjiste asnjëra. Pra shumë kishin nevojë që ti ndrojnë ato. Ne nuk jemi islamist. Në fakt, keni një lloj radikalizmit majt? Po nuk kemi as radikalizëm majt. Këtë zakonisht ata të cilët janë ekstrem të djathtë na thonë. Na kanë quajtur populist elitistët, që do të thotë se jemi demokratë. Nuk qëndrojnë këto etiketa. Ndërkohë ju vetë jeni i majt, zoti Kurti? Po, jam socialdemokrat, jam i majt, Socialdemokrat, po, është qendër majt. Qendër i majt jam. Ju ndjeni qendër majt vetë? Po. Ndërkohë, lidhur me mbajtjen e Shamis, çfarë qendria mund të ma spjegoni pak, sepse këtu kishe më shumë spekulime, jo spekulime, por kishe më shumë komente. Ju pak më herët thatë ligji për mbajtjen e Shamis. Ne nuk të bëjmë kurrë ligji për mbajtjen e Shamis. Ju keni qenë thjesht në favor. Jo, ne nuk kemi qenë favor, ne kemi qenë kundër ndalimit. Kundër ndalimit, po pra. Kjo është shumë e rëndësishme, kundër ndalimit. Ne konsiderojmë që është çështje të drejtave elementare njerëzore. Nëse ti ndalon Shamin në Kosovë ose kudo tjetër, ti humbet rastet në Strasburg. Dhe do të paguash dëm shpërblim për atë gjë. Është e drejtë elementare njerëzore. A keni zgjedhur kabinetin, domethënë antarët me cilët po? Poeti shumë i mirë që e kemi në Stamboll, se jo vetëm ju, po të gjithë ne, Ervin Hatipi thotë, nuk do duhet merrem me probleme rroba qepësie tash. Kush bë shamie, çfarë fustan është vojë kësaj gjë. Jo, padyshim, ka është një problem që është i ndjeshëm në Shqipëri, sepse ka qenë një debat që ka lindur në vitet 20 në Shqipëri me mbretin Zog dhe pas ka pasur shumë... E kuptoj, vitet e 20 shekullit kaluar janë një shekull më herët. Patjetër, një shekull më herët, por gjithsesi ka mbetur aktual. A e keni zgjedhur pak a shumë, e keni në kokën tuaj idenë e kabinetit? Pra emrat që do të jenë pjesë e kabinetit? Me siguri që kemi ekipe për secilin ministri, por unë nuk mund të them tash emrat të përveç. Jo, nuk thash emrat, thash a e keni zgjedhur pak a shumë. Padyshim, do të jenë të rinj kryesisht, zoti Kurti? Mosha mesatare e listës së kandidatëve tonë për deputet është më e reja nga gjitha subjektet tjera. Sa është? Është 42. 42. Do të ketë të ardhur nga jashtë? Po, do të ketë të nga ardhur nga jashtë. diaspora ose që jetojnë jashtë, po flasim vetëm. Po, do të ketë të ardhur nga mërgata jonë, edhe për neve sa është e rëndësishme kush do të bëhet ministër, është e rëndësishme edhe një farë riorganizimi i agjensive të pavarura shtetërore, i ndërmarrjeve publike, pastaj shpesh herë nëpër ministri, shefat e departamenteve, divizioneve, sekretarët permanent janë po aq të rëndësishëm sa ministri. Dhe për këtë besoj do shohim dhe hap pas hapi ne do jemi dhe prezent. Unë i regjistroj këto që ju thoni. Shumë mirë. Mas sa kohësh do vi do të shoh nëse keni thënë të vërtetën apo jo. Edhe unë kam ardhur në emision Shpresoj që ju mos skuqeni mas sa muajsh kur të shihni deklarimet tuaja. Unë kam ardhur në emision duke llogaritur që ju regjistroni këtë. Zoti Kurti, familja juaj do jetoj këtu apo në Norvegji? Jo, këtu jetojmë ne. Këtu jetojmë. Familja ime, gruaja ime. Po gruaja, pra gruaja. Dhe vajza. Po ka familje të gjerë edhe në Oslo. Zakonisht ne kemi shkuar verës më shumë, sepse verat janë fantastike në Skandinavi, dimrit më shumë këtu. Ka mundësi që brenda një viti unë po i mblodhe, jam një muaj atje, po këtu jetoj. Ju ka thënë një gruaja çmeresh me këtë punë? Jo, nuk më ka thënë. Nuk ka thënë. Jo. Kur e sheh që nuk jenë shtëpi, që je nervozuar, kur të shajnë, kur asnjëherë? Jo, nuk më ka thënë asnjëherë. Ju ka inkurajuar? Shiko, mu gruaja më ka njohur mirë kur jemi martuar. Ka momente që nervozohet me ju? Po jo. Dhe pyetja fundit, do luaj rol aktiv bashkëshortja juaj në jetën e Kosovës? Ajo ka preokupimin e vetë, ka mbaruar historinë ndërkombëtare në London School of Economics, ka doktoratur atje, është studiuese e lartë në Institutin Norvegjez Nupi për politikë të jashtme, ka preokupimet e saja, ne diskutojmë vazhdimisht për politikën, jo vetëm në Kosovë, po jo thasha luaj rol protagonizmi, sepse shpesh familjarët bëhen më protagonist se sa drejtuesit e Nuk jam unë sigurisht thash keni parë deri sot. Atëherë, zoti Kurti, ju falenderoj, ne do kalojmë në pjesën e dytë publicitare, në pjesën e tretë është intervista që ju keni dhënë në Pozharevc në prill të vitit 2000. Çfarë rrethana ka qenë? Unë kam parë vetëm së fundit. Kam qenë në burgun e Pozharevcit. Po. Edhe një grumbull i madh i gazetarëve hyn nga porta kryesore, edhe deshen që të shkojnë të ambulanca ku i kishin aranjuar intervistat me 2 shqiptarë, të cilët do thoshin që kushtet në burg janë të mira. Po njëri prej gazetarëve ndërkombëtar më njohu mua në shëtitorit burgut, sepse më kishte parë në gjykim kur më kanë gjykuar edhe më kanë dënuar me 15 vjet në nish. Edhe ai morri drejt meje, edhe ai kordoni gardianëve u ndon siklet i laçet të vinë. Intervista ka qenë totalisht e paplanifikuar. Pate probleme pas intervistës në administratën e burgut?
me 13 mars mu më kanë rrahur shumë edhe nuk kam mundur që të ecë një javë. Nuk ke mundur të ecësh një Nuk javë? kam mundur të ecë. Mbas intervistës? Jo, përpara intervistës? Mbas gjykimit. Mbas gjykimit. Edhe pasi që më kanë rrahur në atë periudhën pas gjykimit që më dënuan me 15 vjet, nuk më kanë rrahur më dhe një farë mënyre kanë hequr dorë prej meje. Pra më kanë rrahur. Kush ju liroi, pasi kush ndërhyri për lirin tuaj? Unë kam qenë 1 vjet e 5 muaj në burg në kohën e Miloševićit, 1 vjet e 2 muaj në kohën e Koštunicës. Pra Koštunica demokrati ishte 3 muaj më i mirë se Miloševići. Kur unë jam liruar, 1800 janë liruar para meje, kanë mbetur edhe 200 të tjerë. Unë jam liruar ndër të fundit. Pra në segment në partinë e fundit që liruar. Edhe me atë rast, Kongresi Amerikan ja pa dhënë Serbisë $105 milion ndihma, e Serbia na pa të liruar disa prej nesh. Atëherë falenderoj që ishit i pranishëm, shpresoj që do jeni pranishëm edhe më vonë, në fakt gjykimi juaj do jetë mbasi të keni filluar punë dhe ne të shohim konkretisht produktet. Faleminderit për intervistën. Faleminderit edhe juve, gjithnjë gatshëm të bashkëbisedojmë hapur. Faleminderit. Atëherë keni ndjekur këtë intervistë me kryeministrin e mandatuar të Kosovës për Albin Kurtin, i cili siç tha nesër do të ketë takim me LDK-n për të përcaktuar parimet kryesore të koalicionit që do të qeverisë Kosovën mbas zgjedhjeve të 6 tetorit. Ne do të kalojmë spotin e dyta publicitare. Në pjesën e tretë është një tjetër intervistë Albin Kurtit, një Albin Kurt krejt ndryshe tashmë, në moshën gati 25 vjeçare në prill të vitit 2000 në Požarevc të Serbisë, në burgun e Požarevcit të Serbisë, është mjaft interesante. Ndërkohë nesër ne do të ndjekim një debat mjaft gjerë mbi dialogun Serbi-Kosovë, mbi zhvillimet dhe në Kosovë dhe një intervistë presidentit Aleksandar Vučić të Serbisë në një panel gazetarësh, pra nesër në mbrëmje. Ndërkohë unë ju uroj natë e mirë dhe më